i blokohet mikrofoni gjatë konferences e Rama lëshon batutën. Ky djali e kishte të ndjeshëm gishtin. Kryeministri Edi Rama nuk ka kursyer batutat gjatë konferences për shtyp me homologun e Mali të Zi, Dritan Abazovic. Gjatë fjalës së tij, mikrofoni ka patur probleme dhe tekniku është afruar ta rregulloj defektin. Në këtë moment, kryeministri nuk ka hezituar të shkëmbej edhe batutën duke u shprehur. Edhe unë të ndezur e kisha dritën, por ky djali e kishte të ndjeshëm gishtin, ka thënë Rama.